Zotimania, ju lutem ose kalonin personale, në qovë se keni replik me Zotin Suli, ju lutem lejeni të përfundoj, si fillim sepse aji ju dëgjoj të kësa flisnit. Ju më staktejmë në, kakofoni, dhe më thëmë, se nuk është, nuk është etike dhe përshikuesit. Zotimania. Po, si mbas i satit. Kalon në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak.